Kini lenë ditën e së farës, lumët ju. Atëherë 23 anëtarë kemi jetu, o konë një komandant. S'ka, krejt komandantët tash. A i ka hije grus më konë e zoja e shpisë? E zoja e shpisë po, komandën jo. Morali o konë ma mirë atëherë. Tregom cili është gabimi më i madh një që i ke bo najherë. S'kemi ditë atëherë që të kohë konë. Tash kini lenë ditën e së farës, lumët ju. Pse në ditën e së farës na? Se atëherë 23 anëtarë kemi jetu, o konë një komandant në shpi. Aj kur ka thonë të miki me shku, aj çdo sen porosite, se unë bujk jem konë, me shku qëtu, në mal, në nesht, në narë, në liva, jenë konë koordinume. E tregom, e sot, sa po respektohet ai komandanti. S'ka, krejt komandantët tash. Po thu që sot një mo shumë komandanta në shpi, a? Secili, kuletat secili fëmija në fakultet, o, kontën e vetë e ka, s'ka. Qysh ish dosht, e sot kush është komandant mas shumë të në shpi? Komandanti i shpisë, sot kush është? Po... Kënë pe bujnë? Gruja. Gruja? Po. A i ka hije grus më konë e zoja e shpisë? E zoja e shpisë po, komandën jo. Komandën jo, pse jo s'i ka hije? Po pse s'i ka hije, gruja i ka punë të shpisë, burri që punë të shpisë, fushës. Pse u ardhë kjo kohë sot kaq shumë me ndru senet? Vakti, koha e ka bo. A ma mirë, a ma keq? Ma keq. Pse ma keq? S'po ka respekt sa duhet, a? Pse, por të pata me një kojshiqë të bisedë. Kur përpara nuk janë ndo, unë sa e moj men pi 67-ës, 8-ës, dhe më thonë, një femën në ndo pi burrit, që i shkon tepër, dhe më thonë, e kanë dhonë atëherë mësit me pare, e kanë mashtru atë femnën. Asnjë nuk ka dështu pi atëheri, dhe më thonë, tash, që raste i kom në lagja aty, 5-6... Vajza dome, a? Au... Ka jetu 2 vjet, o prish. S'ka mi thonë asaj pune. Shqiptarizmi pa diktatur nuk ka kur gjonë. Tregom, e... A ma të mira... Mu konë një kulet i zoti shpijes, a 10 kuleta në shpi. Jo, ma mirë është. Ka ma shumë bereqet. Ka 5 euro në ditë, 50 euro të buhen. Tash ka 5 euro si cili në kulet në vetën, s'ka. S'ka, as për cigare s'doli. S'ka për kurgjon. A ma të mira janë konë qikat atëhera a tash? Morali janë konë ma mirë atëherë, rregullat janë konë ma të mira. Atëherë baba ka këqyrë kur ka shku misiti me lyp qiken, baba interesu, dajt, djali ka i ka, familje, ndeshme, mire, ja ka dhonë, kur nuk ka dështu. S'ka tash ku janë konë disa njerëz që i kanë shit qikat me pare, aja konë problem se e ka mashtruaj, se parja e ka mashtruaj. A si unë e për vete, për shembull, i kum dhonë 5 motra, e kum taku edhe në atë kohë, atë në vitet 60-ta, 70-ta, motrën me burrë, po njoftu, a pa të pëlqen, po aja konë në rregull. Edhe s'ka dështu se unë ja kum lyp rrojt ku i ka pas ai. Halal të kohë, a që dora. Tash, ti ko ke burrë, halal të kohë. Tash qikat njoftuan, dikush po thot e mora lulën, jo be kaqen e ki në shpi. Kaqen e ki në shpi. A, qështu ajo? Fjallë me vene, vallaj. Pa ndeshëm beteja, na po halal që të morëm kohë. Kur nuk dështojnë, kur janë familjen, kur e lypë si familje. Pak. Se Kosova nuk ka ku me ditë sa, po ka të mira, ka të qie, ka, po ku ja ki lyp dajt ku i ka, rrojën e mira aja, ka dalë mirë. Edhe ja dalë mirë. Pa ndeshëm beteja, tru zotit Allah shnetën. Kam që është gabimi ma i madh një që i ki bo najherë. Që s'jem konë në feje, ma herët. Gjoja ma e mirë ose gjoja që të pëlqen mas shumë të rreth fesë islame ose në fesë. Namazi vëlla. Cila është lutja ma e shpeshtë që e bën? Kërkim falje vëlla. Kishe mujt me taku profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Çka i kishe pyet se çka i kishe thonë? A kishmi mujt me nejt para tina? S'ma merr mendja që kisha mujt me nejt. Pse? Se vëlla s'jena kërka. Kam cili është gabimi ma i madh një që i ki bo najherë. Që s'jem konë në feje. Ma herët. Ma herët. Ma herët. Sot i fal pesë vakte namazin. Alhamdulillah. Cila është gjoja ma e mirë ose gjoja që të pëlqen mas shumë të rreth fesë islame ose në fesë? Namazi vëlla. Namazi. Namazi vëlla. Qysh ndihesh kur e qet ballin sexhde të? Po është ndjenjë tjetër vëlla. Mu konë në feje vëlla je ke në rregull komplet. E ki jetën qështu në shina. E ki jetën në shina. Qajo. Tregom, tha që je pishmon që s'e hi ma herët namaz? Po, po, pin, pin fëmi. Pin fëmi. Pin fëmi. Që sa tash je praktiku si fesë? 3 vjet. Që Tash 3 3 vjet, po. Po, ki ke punet mos më nal. S'kom bo gabime me thonë, po mu pas kom pin fëmi gjithmonë me pos dije për fe. Hala ma mirë. E mu pas kon në shkollë për fe e ke. Cila është e, lutja ma e shpeshtë që e bën? Kërkim falja, Allah. Istighfari. Kërkim falja. Për çka kërkon falje ma shumë ti tregom? Pa, e, s'po di be kena mujt me gabu diçka si fëmi, po s'po di. Inshallah është pa gabu. Qajo, qajo, s'po di për e çka gabojmë sot e gjithmonë estagfirullah, gjithmonë. E Pse thuhet që xheneti është nën këmbë të nanës? Tregom. Se nana është në këtë botë gjithçka Allah, s'ka të ka pru një jetë. Qajo, kryesore. Tregom për xhenet a bën dua hiç? Që po Allah, që jo, për xhenet, për veti, për këtë musliman. Për këtë musliman. Inshallah. Nëse kishe mujt me taku profetin Muhammed sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. wasallam. Çka i kishe pyetur se çka i kishe thonë? Ah, Allah, se di, a kisha mujt me pas. S'kisha mujt. A kishmi mujt me nejt para tina. S'ma merr menja që kisha mujt me nejt. Pse? Se Allah, s'jena kërka, si popull. S'jena kërka, e qato s'kisha mujt me nejt. E Cila është friga më e madhe që ki? Mos po më hek zoti pi rrugës, se se kena të garantum udhëzimin. Veç udhëzimin. Do të thonë friga jote është Friga një jam vetune pa që qajo, po. mundet Po, po, kryesore me qajo. Zot. Po, më nëse se kin, sot flen me udhëzim nesër qosh, Pa ta. pa ta, qajo. Cila është sprova më e madhe që ki pas në herë jetë? Sprovat moja s'kum pas, po Naj sprovë. një problem shëndetësor të vogël, po elhamdulillah, me ndihmën e Allahut ka kalu gjithçka. Kjo është. Mirë jem, tash në rregull jem. A e paragjyku në herë? Ja, ja, s'kum pas këtë paragjykime. S'ki pas. Ja, ja, në rregull. Për çka e lut Zotin më shumë ti? Se për çka kishe pas qejf e lut më shumë ti? Me pas familjen shnosh, me pas rrethin shnosh, me kon mirë, me pas një jetë mirë, edhe me kon gjithmonë i udhëzu. Qajo kryesore. Çka kishe pas qejf me thonë atë në cilët nuk janë namaz. Namaz, namaz, namaz. Lutja e profetit sallallahu alaihi wasallam në çastet e vdekjes, namazi, namazi, namazi. Veç namaz. Edhe që kjo namazi edhe si ta kish namazin vllati, në rregull je. A e tutesh vdekjes vëlla? Jo, Si tutesh? jo. Pse si tutesh? Se Po, di që shumë Se ki me dek, valla. Po, ja, po, e di. e. Zë shpirti tash je vdekje. Qajo, kryesore. Si tutesh? Ja, E natës dvorit. e po aty po. Aty po. Pse? Po valla, llogaria valla. Llogaria valla. E shtrëngimi të varrit. e tutesh. Qysh jo valla. Qato valla, qajo lutja është me na mbrojt Allahu për natës varrit. Allahu do. Amen edhe ty. Faleminderit. Selam aleikum. Kam qef mu kone astreti sa unë shumë mirë, apet unë shumë krejt vëmendja të one. Lazdrojnë. Po, Ki qef me të lazdru? normal, kush s'ka qef? Pse me pas edhe një Kur motër? rritesh martohesh i çan hallet me të ardhë. E kam momin, e kam shoqe, e kam motër, e kam kejt. Mdojnë mu, kejt senet i bajnë për mu. Shka t'ju tham, s'ma prishin kor. Shka kom dejsh, valla ma kanë plotësu. Kejt, shka kom dejsh.